Klube handbollit Besa në konkurencën e meshkujve vazhdon dominimin e handbollin kosovar. Pas një serie të sukseshme në kampionat për 25 fitoreve rresht, Pejanët kanë arritur të fitojnë edhe Kupën e Republikës së Kosovës, ku në finale kanë poshtur Kastriotin në ndeshjen që është luajtur në Pallatin e 20 të sportave në Prishtinë me rezultat të 36-27, dhe kështu nuk lejuan që Kupa televizohet nga Peja. Qysh në fillim të ndeshjes u pa një dëshirë më e madhe skuadrës që po drejtohet nga trajneri Arben Muçolli, të cilët krahas provojës dhe lojtarëve më cilësor, nuk e patën problem të shënojnë fitore përballë Ferizajasve. Megjithatë, nuk duhet nënvlerësuar edhe loja e handbollistëve të Kastriotit, të cilët u munduan të bëjnë ballë sulmeve të Pejanëve dhe organizuan disa aksione të mira, por që ishin të pamjaftueshme për të kthyer me trofeun e Ferizaj dhe kështu humbën me 9 gola dallim. Më të merituarit për trofeun e Kupës të Besa ishin Kastriot Tjupa, Andre Kurkika e Goran Biljak. Në anën tjetër të Kastriotit u dalluan Syla e Beqiri. Medalet dhe kupat i ndau presidenti i vendit Hashim Thaçi.